Kuvendit Republikës Kosovës. Në përgjithësi, i gjithë raportimi i zyres regulatorit në gjithës, edhe për këtë vitë, sikur edhe në vitë tjera, është përshkrues dhe me pozicion thuaj se pasiv të zyres regulatorit si një vrojtu si njërëve e jo si një regulus si që ka obligimi ligjor tjetë dhe autoritet në sektorin e nëgjis. Kjo është në ratë të pasë rezultati munges se një strategjie dhe planifikimi a faqat mbi zhvillimin e sektorit e nëgjis dhe si rjedhoj imponon intervenimin e ad hoc të zyres regulatorit e nëgjis si dhe reagimin refleksiv të soj në rjedhat e sektorit. Nëse cilën pjesë të raportit do të duhet të ishin parametrat e synuar, objektivat, si dhe pastaj parametrat aktual, edhe të matën në krasim me ata të synuar që të shihet cila është performansa operatorve në sektorin energetik, gjë që mungën nga ZRE-ja, ose të pak të në gjë që nuk raportohet nga ZRE-ja tjetashtu. Në veçanti, do t'i listoj tash disa prej vrejtjeve në pjesë caktuara të raportimin nga ZRE-ja. Te faqja numër 50, të referencat 6.4.3, ku trajtohen humbjet në sistemin e shpëndarjes, ato shihet se vazhdojnë mbesin të larta. Pra të larta, që e thot edhe raporti, po nuk të regon të larta në krasim e sa. Pra të cilat kanë qenë synimet dhe në bas të cilave pastaj vlerësojnë ZRE-ja se këto janë të larta, në bas të cilë parametrave që ZRE-ja ka kërkuar që ato të ullin. Pra ZRE-ja do të përcaktoj cili ka qenë cokën. Nga aty, nga tabela në këtë faqe, shihet që humbje teknike janë 15.56%, të cilat janë zvogljua nga viti paraprak për vetëm 0.28%, dërsa ato komerciali janë 17.94%, pra më të ullëta për vetëm 1.56%. Nëse këto dy janë blidhën bashkë, atër shihet që humbjet në përgjithësi janë zvogluar për afërsisht 2%, ose pak për mbi 2%, që i bie në vi me premtimet e më hershme të ministrit drejtues të privatizimit të operatorit të shpëndarjes edhe furnizuesit me energji elektrike. Mirë po këtu shihet që në fakt keci ose menaxhuesi privat i operatorit të shpëndarjes nuk është interesuar fare që ti reduktoj humbje teknike, mirë po të reduktimin e humbjeve po e përqendron te ato komerciale, ku e ka rritur si që është raportuar të inkasimin, ndërkohë që humbje teknike për mbesin të njëta e dije që humbje teknike janë ato që kanë nevoj për investime shtes në mënyrë që ato të reduktohen. Për totali humbjeve të përgjeshme të mbetura është 33.5%, që është në ratë të parë rezultati jo eficiencës e operatorit dhe pastaj kostës politike, e këtu veçanërisht është humbjet komerciale që faturohen të komunat ose konsumatorët në veri të Kosovës, që nënkupton se kjo kosto bartet në mënyrë të parasyshme pastaj të faturat e konsumatorëve përgjithësi, kur kje parasysh që dikun 28.8% të këtyre humbjeve i alejon ZRE-ja keci që ti faturoj të ata konsumatorët të cilt paguajnë energjinë elektrike dhe këtë lejes ZRE-ja e bën edhe në kundërshtim me ligjin, për në kundërshtim me çfarë do logjike të funksionimit të agentëve në tregun e energjisë, apo në cilin do të treg tjetër. Te faqja 52 e faturimi dhe inkasimi dhe arktimin, falni, inkasimi nuk paraqitet drejt në raport në ZRE-s, sepse përzihet faturimi i vitit 2014 dhe inkasimi i atyre borxheve që i takojnë periudhave para vitit 2014, dhe në këtë mënyrë ne arrim deri te 1% për 95% të arkëtimit krahas faturimit, mirë po kjo nuk tregohet se a është 95% të faturimit për vitin 2014, apo kjo arkëtim ka të bëj edhe me vite tjera që i bie që inkasimi ose arkëtimi për vitin 2014 tjetë më i ullë se sa që raportohet. Te faqa nr. 62, te tarifat, në raport thuhet që të hyrat maksimalit lejuara, pra më arë, më shkurtesa, në total jarritën nga 240 milion në 252 milion, kjo pas shqyrtimit të dytë, jashtëzakonshëm të tarifave që është bërë vitin e kaluar, që i bie që rritja është për 12.4 milion euro, më e madhe se sa që ka qenë lejuar në shqyrtimin e parë tarifave në muajin korrik të të njëjtit vit. E cila i shkon, dhe më thonë, kecit për rritje të importit, rreth 40 milion euro, ose më falni, 40 euro për megawatt në bas të sasis së importit të rritur që është lejua nga ZRE-ja. Po në këtë faqe thuhet po ashtu që në këtë
trajtim të dytë të shqyrtimin e jashtëzakonshëm të tarifave, i është pranuar kërkesa KEC-it për rritje të hyrave maksimale për shkak të nevojës së rritur për import, ndërkohë që nuk i pranohet edhe KEK-ut kërkesa e njëjtë për të rritur investimet në termocentralin Kosovë A për të sanuar kështu dëmet nga avaria shkaktuar në qershor të vitit 2014. Dhe në këtë mënyrë drejt për së drejti zëreja e dëmton ose kompanin që gjeneruese të energjisë elektrike në pronësi publike, ndërkohë që e favorizon kompanin që e shpëndon dhe na furnizon me energji elektrike, cila është në pronësi dhe menaxhim privat. Dhe këtu thuhet në mënyrë të qartë që edhe pse kërkesa e KEC-it ka qenë më e lartë, pra ka qenë për 18 milion euro shtesë, këta kanë miratuar 12 milion euro shtesë, 12.4 siç e përmenda më herët, ndërkohë që po ashtu ja kanë lejuar që të mos i bartë 12 milion euro tjera në llogarinë e KEK-ut, pro korporatës energjetike të Kosovës, për shkak se me qenë se pas avarisë së termocentralit Kosova A, KEK-u do të gjeneroj më pak energji elektrike, atëherë natyrisht që KEC-i nuk mund të blej energjinë elektrike të planifikuar më herë, dhe si tillë do të duhet të paguan 12 milion euro më pak se ka qenë dashur të paguaj me shqyrtimin e parë. Dhe në këtë mënyrë i bie që dikun KEC-i i ka 24 milion euro shtesë, pra 12.4 me rritjen dhe 12 milion që nuk ja jep KEK-ut i bie 24 milion euro. Ndërkohë që kërkesa e KEC-it për të hyra shtesë arrin në shumën për 18 milion euro. Pra KEC-i kërkon 18 milion euro ma shumë, ZRE-ja jep 24 milion euro ma shumë në shqyrtimin e dytë. Dhe natyrisht nuk jep ZRE-ja nga xhepi vet, po i lejon që ti mbledh nga xhepat e qytetarëve të Republikës Kosovës përmes shqyrtimit të dytë të energjisë elektrike për 5.18%. Te ngarkesa për kapacitetet dhe energjitë prodhimit të energjisë elektrike te faqja 66 thuhet që kostët kapitale për 25.4 milion euro të realizuan vitin 2014 paraqesin normën 40% kosteve të lejuara. Pra këtu e kanë fjallën për KEK-un dhe pastaj të njëta të tarifat për shërbimit e shpëndarës thuhet që kostët kapitale për 17.9 milion euro të realizuan vitin 2014 paraqesin normën 85% të investimeve të lejuara. Pra 85% të atyre investimeve që ja ka leju ZRE-ja KEC-it, këta i kanë realizu gjatë vitit 2014, që i bie që konsumatorve, nëse do të përshtatëshin këto të hyra maksimale të lejuara, do të duhet të ktheheshin 3.3 milion euro të investimeve kapitale të pa investuara dhe 1.9 milion euro të shpenzimeve operative të paralizuara nga KEC-i, me qenë se ato janë përfshira në tarifa. Pra këto janë marrë si bazë për caktimin e tarifës, për shkak të caktimit të hyrave maksimale të lejuara, dhe këto pastaj nuk janë përdorur për ato synime që i ka paraqitur në fillim KEC-i. Dhe ZRE-ja, siç ka bërë me përshtatje në vitin e ndryshimit të menaxhmentit, kur e ka obliguar KEK-un që t'i jap 17.9 milion euro, pa kurfar bazë dhe pa kurfar informate KEC-it, atëherë të njëjtën gjë do duhet ta bënte tash edhe me KEC-in, që ta obligoj KEC-in që këto miliona shtesë që ata i kanë mbledhur nga qytetarët e Kosovës, t'u kthej qytetarëve për shkak se nuk i ka investuar. Dhe këtë ZRE-ja nuk i ka bërë. Pra asë në raportin vjetor që ka dorëzuar në kuvend, e asë pastaj në raportin shtesë që kemi kërku ne si deputet, nuk e ka specifikuar nëse i ka bërë këto përshtatje ZRE-ja dhe nuk e ka specifikuar se pse dhe në cilat raste nuk janë realizuar këto investime për të reduktuar humbjet teknike që i përmenda më herët. Në raportin shtesë që ka dërguar ZRE-ja, aty ilustrojnë disa prej investimeve të operatorëve tjerë, mi po kur është fjala te KEC-i, e kemi një tabel e cila në asë një mënyrë nuk mund të lezohet. Pra e kemi një tabel me shumë investime të listuar aty, pa asë njëra për tyre asë nuk mund të lezohet, se cili është investimi, sa ka kushtuar dhe qëfar ka arritur me këtë investim. Dhe thua që KEC gjatë vitë 2014 ka bërë regullimin e sistemi të lezimin duke përdojë pajisët për lezimin njësorve me metodën e skenimi dhe pajisët për shkryqit e komasor. Për kjo është taj investimi për të cilë në raportën zërë janë, ndërkohë që ne këtu nuk mund të shohim asë një prej investimeve që i ka bë KEC-i për atyre investimeve të shumë proklamuara prej 300 milion që kjo operator duhet të bëjë në Kosovë prej se e ka marrë në menaxhim këta. Dhe për ta përmbyllur, tarifat mesatare të energjisë elektrike me pakisë për konsumatorët, pra niveli i tarifave të energjisë elektrike me pakisë për konsumatorët shtëpiak, vend rajon dhe më gjerë është prezantuar në figurën 7.2, shihet qartë se tarifa mesatare e Kosovës është më e ulët në rajon dhe më gjerë dhe më gjerë ku arrin vetëm në 5.20. Mirë po, ky konstatim që ka bërë ZRE-ja aty është mashtrim fakt, nuk qëndron nga se merret çmimi i bllokut të parë, ndonëse duhet të krahasohet çmimi i energjisë elektrike bazuar në konsumin mesatar shtëpiak.
të këtyre vendeve. Dhe natyrisht që në Kosovë, pjesa më e madhe e konsumit, siç është vërejtur edhe nga raportimet e mëhershme, por edhe ky ngjyrë raport. Përfundoje Visar. Veçanërisht në kohën e punës komisionit hetimor për tarifat ose për faturat e janarit të vitit 2013, është vërejtur që pjesa më e madhe e konsumit të energjisë elektrike në fakt i bie dy bllokeve të epërme. Pra aty 2600 dhe 600 e përtej e jo në bllokun e poshtëm që është vetëm 200 megawatt. Lëvizja vendosi e ka të pamundur ta miratoj këtë raport, për shkak se jemi absolutisht kundër kësaj mënyre se si zëreja për trajton sektorin e energjisë dhe kundër vendimeve të po këtij organi. Faleminderit.